Partia Demokratike, si pasojë dhe opozita, janë momentet më të vështira të vetët. E vërtet. Po sa e ndimojnë këto eliminime politike? Këtu, a kjo, dhe më thënë, u bo për shkak se këto konfliktojnë kotë njërë me tjetërin, ka fat Rama, apo është sa ju në i gjohë? Më me fat, më? Se di. A ka fat e ka po vetë? A është që fati, apo? Problemi është që me bo sikur, si sotë, erdin, sinqerisht, them që është një nga njerëzit më me perspektivën politikë, jo më në PD. Ska më si lojnë interesi që e them, që e kam pas kolegë dhe tje në elektorat, është shumë një aftë në profesionet vete tje. Thotë, o erdi, bëjmë sikur, ju sikur bonë. Sepse, pëse shkohën e di këmë lëdhe PD-s jo? A që të bëjnë, më shkohën në vedit? Më shkohën e hirë, se këto janë ma kundërshta njërë me vedit. Do t'i zbatojmë misionet që kështë. Ju jeni ndamër si partijë, ju sjeni mos i kristore. Dhe kur shkohën, ne debatojmë. O, dhe higi tjeri, këta si gjithë do dhëmë.